Në muajin mars do të nisë zëvendësimi i orëve të mësimit, të cilat janë humbur gjatë periudhës së pezullimit të procesit mësimor për shkak të gripit dhe motit të keq. Lajmin e konfirmon zëvendës ministre Nora Malej, e cila garantoi se asnjë orë nuk do të humbet nga nxënësit e sistemit parauniversitar. Mësimi do të shtrihet në të gjithë vitin shkollor në mënyrë që të mos ketë problematika dhe në mënyrë që të bëhet analiza e plotë dhe realizuar sipas cikleve, dhe për sistemin e arsimit bazë dhe për sistemin e arsimit parauniversitar. Ditën e hënë do t'ju bëhet me dije dhe nxënësve dhe prindërve të tyre dhe mësuesve se si do të realizohet kjo. Mundet për shkollat e mesme të ketë raste të zëvendësimit të mësimit në ndonjë ditë të shtunë, pasi në shkollat e mesme realizohen sot më shumë orë mësimore në javë, bie që mesatarisht të zëvendësojnë 2 deri në 3 orë për arsimin fillor dhe 3 deri në 4 orë për arsimin e ulët të mesëm. Me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë, shkollat, qendrat dhe universitetet janë mbyllur për shkak të situatës gripale në vend dhe motit të keq. Urdhri për mbylljen e shkollave është dhënë deri më datën 16 janar dhe kjo do të varet nga situata e motit.